Këtë vit shkollor asnjë klas nuk duhet të ketë më shumë se 20 nxënës. Me këtë kërkesë të prerë kryeministri Edi Rama ju drejtua drejtuesve të zyrave arsimore në vend gjatë një takimi online, ndërsa tha se në çdo shkollë do të ketë një person të dedikuar nga sistemi shëndetësor. Shtohen në këtë vit detergjentët, dorezat, maskat, dezinfektantët me bazë klori dhe alkool, termometrat e tjerë. Do të ketë edhe një person të dedikuar nga sistemi i shëndetit publik. Rama njoftoi se më 14 shtator 1097 shkolla do të zhvillojnë mësim vetëm me një turn, 479 me dy turne, ndërsa 183 shkolla do të veprojnë me 3 nënturne. Për shkollat me numër të madh të nxënësit, patjetër që mësimi do zhvillohet me turne dhe orë 30 minutash mësimi. Për shkollat që do zhvillojnë mësim të kombinuar, klasat do zhvillohen javën e parë në mjedisat e shkollës, javën e dytë online. Dhe nxënësit sipas këtij skenari do të vlerësohen vetëm për mësimin në shkollë. Prindërit të pyetur nga Euronews Albania duket se janë të dyzuar në marrjen e vendimit për t'i dërguar apo jo fëmijët në shkollë. Do e dërgoni fëmijën në shkollë më 14 shtator? Po. Po nuk e dimi, a do ta shohim. Ende nuk e keni vendosur. Akoma jo. Po pse? Po ne... Për shkak të situatës më shumë edhe se dim se si do reagojnë fëmijët me njëri tjetrin. Masat në shkollë ishin marrë të gjitha. Na thanë çfarë duhet të bëjmë, kështu që patjetër do ta dërgojmë, të shkollohet, të edukohet. Dorsa rreth 4500 nxënës nga klasa e parë në të pesën të cilët nuk patën mundësi të bënin mësim online, janë rikthyer në bankat e shkollës. Në shkolla ka nisur edhe shpërndarja e librave falas nga klasa e parë në të shtatën.